We have not published one, but a series of information in some Spanish media, such as Publico, disa media të ndryshme, sikurse është Repubblico apo El Confidencial, kanë folur për një fenomen I cili nuk është as pak I ri. Prania në Spanjë e mafjes dhe grupeve të mafjes shqiptare dhe kosovare ka origjinë në vitet 90. Aktiviteti I tyre ka qenë shumë lojshëm, por në fillim atyre ju është dashur fillimisht të merren me grabitje apo më vonë të përdorin portet spanjolle për trafikim të qenieve njerëzore apo për trafikim të lëndëve narkotike, por në një shkallë tjetër. Çfarë është e re tani? Mafia e madhe shqiptare ka gjetur mënyrën se si të prodhoj sasi të mëdha kanabisin në thellësim të territoreve të zbrasta që ne I quajmë para Pirenejt, që do të thotë për para zonës së Pirenejve. E kam fjallën për malet që janë për para varkmalit që ndanë Francën nga Spanja. Të gjitha këto parcela I gjenden midis varkmalit të Katalanës dhe Aragonit. Plantacionet konsistojnë në plantacione shumë të mëdha të ruajtura prej personave nga Evropa lindore. Ja, në Shqiptar ka Rumun, në Barcelonë ka gjithashtu edhe plantacione në ambientet të brendshme dhe policia ka gjetur edhe vietnamez. Dhe në fakt rastet tila ka pasur më parë edhe në Shqipëri. Tani trafikantët shqiptar të drogës e kanë transferuar një pjesë të biznesit të tyre në këto male në Pirenej. Duhet të them se këtu gjithnjë ka pasur mbjellje, por këtu kanë qenë parcela të vogla. Ka pasur disa dhjetra bim të mbjella prej banorve lokal, kurse tani bëhet fjalë për një biznes më të madh dhe mundësish më të rrezikshëm. Që nga viti I kaluar, brigada kundër narkotikëve ka asgjësuar plantacionet të tëra narkotikësh, po këtu bëhet fjalë për një fenomen të ri, për të cilin dëshiroj të flasë. Përsëri gjendet në zonën e para Pirenejve, po thuaj se në të njëjtën lartësi, hetuesit janë të qartë se ka një model të përsëritur që konsolidon idenë se mafia shqiptare po përpiqet të shfrytëzojë këto male për të zgjeruar biznesin e tyre. Nga ta dim që këto plantacione I ka në pronësi shqiptarët, sepse shumë shqiptarë janë arrestuar. Diçka e tillë nuk ishte zbuluar kur më parë. Dëshiroj që të imagjinoni diçka. Keni dëgjuar për Frankon? Frankoja ishte diktatori ynë për gati 40 vjet, ai vdiq në vitin 1975. Ishte si të thuash Veroxha ynë, por ishte fashist. Dhe ati I pëlqente shumë të ndërton të diga për prodhimin energjisë elektrike, edhe për të shtuar burimet ujore për bujqësin. Aso ko ishte shumë e lehtë, sepse diktatori mjafton të vendosë të gishtin në hartë, dhe të tjerët thjesht u ishin dakord të ndërtojnë diçka këtu. Nuk ishte asnjë lloj opozite. Prandaj personat dhe popullata që banonte dhe tokat rrotull digës përmbyteshin dhe të boheshin nga tokat e tyre. Kjo ndodhi në vitet 60. Kjo do të thotë se ka disa territore në veri të Spanjës dhe jo vetëm atje, por edhe në zonat të tjera të gatishullit, të cilat janë tërësisht të egra, ku nuk banon askush, nuk ka turizëm, nuk ka shtigje për të ecur, nuk ka as blegtori, as zhvillim bujqësie. Dhe çka është më interesante, këto sipërfaqe në mal kanë po të njëjtin mot, po të njëjtat karakteristike mesdhetare, sikurse Shqipëria. Pra, besoj se më kuptoni. Mafias as nuk I duhet që të krijojë një apo të marrë një farë të veçantë, po përdorin po atë farët që rritet në Shqipëri dhe as ju duhet të zhvendosin biznesin në Evropën Perëndimore, sepse Spanja është pjesë e Evropës Perëndimore. Kanë krijuar tregun në Spanjë dhe kanë disa porte si Bilbao apo Valencia.
dhe rrugë të tjera të lehta për të zhvendosur nga Spanja në vendet të qinje. Policia Evropiane ka kuptuar se një pjesë e rëndësishme e kanabisit në Angli, në Francë apo vendet të tjera evropiane tani vjen nga Spanja. Pra, ja çfarë po ndodh, që prej një viti a një viti e gjysëm, forcat spanjolle të policisë kanë gjetur plantacione të mëdha me mira bim të cilat nuk janë parë më përpara të fshehura në thellësi të pyjeve. Një gazetar shqiptar që quhet Elvis Napoli më ka thënë se kjo është pikërisht një deja vu e asaj që po ndodh në Shqipëri. Këtu po bëjnë pikërisht atë që kanë bërë më përpara në Shqipëri apo në Itali. Madje edhe në Shqipëri duket se ata po i zhvendosin parcelat në zona më të pambërritshme ose të paktën kaq që kam mundur të lexoj. Ka disa vende në Spanjë të cilat janë më të egra, janë të virgjëra, nuk frekuentohen prej njerëzve, prej popullatës, kështu që ishte thjesht çështje kore përpara se trafikantët ta kuptonin. Dhe ata e zhvilluan biznesin e tyre fal fshehtësisë së tyre, fal organizimit të tyre ushtarak. Ata e kanë provuar këtë edhe vetë më përpara në Shqipëri ose në Italinë e Jugut. Dhe sikurse e thash, ata bashkëpunojnë edhe me punëtor, me banorët lokal. Marijuana ka qenë gjithnjë e pranishme këtu dhe nuk e kanë fjalën për hipit që e pinin atë, por në çdo fshat rrotulluesas mund të gjeni panja të bim të tilla të fshehura nëpër arat me misër. Por tani kemi të bëjmë me diçka që është krejt ndryshe. Po përballemi me grupet organizuara ndërkombëtare të lidhura me mafjat shqiptare. Kjo është një mënyrë e re të punuari. Zbulimin më të madh e bëri policia, zbuloi të fshehur në pyjet e pishës. 78 të huaj morën pjesë në operacion. Ata zbuluan gati 60,000 bim kanabisi. Arrestuan kultivuesit, të cilët ishin një grup me origjinë shqiptare, të cilët ishin hetuar që nga prilli i vitit të kaluar. Po njëti grup ishte i përfshirë në disa grabitje. Duket më se e qartë se këto këta persona kanë lidhje të tjera. Disa u arrestuan në Andaluzi, kishin lidhje me mafian shqiptare. Ata u shfaqën pas 20 ditësh në zonat e largëta të Pirenejve ose të para Pirenejve, gati 1200 kilometra më në veri, po të njëjtat persona. Këtu kemi bëhet fjalë për organizime para ushtarake. Ata madje bëjnë gropa gati 1 metër të thella ku fshehin pompat e tyre për të thithur ujë nga liçeni apo nga lumejt për të ushqyer plantacionet. Ndonjëherë përpiqen të sillen sikur nuk ka as ndonjë gjurmë për rreth. Rojet zakonisht mbajnë thika. Edhe kur flen, madje i mbajnë armët, nuk janë të shqetësuar vetëm për policinë, por edhe për hajdutët. Dhe ndonjëherë mbajnë edhe armë zjarri. Dhe nuk ka qenë hera e parë që kanë qelluar edhe kundër policisë. Para 6 muajsh ka ndodhur që kanë qelluar policinë. Janë krijuar, kanë ndërtuar edhe magazina për të strehuar punëtorët që punojnë me kohë të gjatë. Sigurojnë gjithashtu edhe furnizimet e mëdha me ushqime. Mund të jetojnë nëpër kampe për muaj të tërë pa dalë, që të mos ekspozohen. E njohin zonën shumë mirë, prandaj ne jemi të sigurt se edhe banorët, disa banorë vendas janë duke bashkëpunuar me ta. Patjetër që policia nuk është në dispozicion të tyre si në Shqipëri. Dhe lista e gjatë e këtyre personave sa vjen edhe zgjatet më tepër. Shumicën e operacioneve që bën policia e i ka kapur në kamera dhe atje ka vërejtur edhe përfshirjen e mafjas shqiptare. Në vendet të tjera si Huenka janë gjetur
janë ngritur akuza kundër personave të cilët zbatojnë pa ato procedura pune. Kjo tregon se mafia ka është zhvendosur në këtë rajon për të shfrytëzuar këtë sipërfaqe të gatishullit përderisa ka karakteristika të ngjashme me zonën e parapirinejve dhe me Shqipërinë. Policia, përfshirja e policisë në këtë biznes përjashtohet, në qoftë se do të ishin të përfshirë është rësisht jo etike. Por pa tjetër që shqiptarët mund të zhvillojnë bashkëpunimin e tyre edhe pa bashkëpunimin e banorëve vendas. Nuk mund të imaginoni dot se sa të largëta dhe sa të izoluara janë këto zona. Ma tje mund të habiteni se si dikush ka mundur të gjejnë këto vende që as spanjollët nuk i njohin. Infrastruktura megjithatë është e mirë ndërtuar dhe plantacionet nuk dallohen dot nga helikopterët apo dronet sepse janë të fshehura nën kodra. Dikush në Pirenej më ka thënë se disa shqiptar kanë kontaktuar me banorët vendas dhe ju kanë ofruar ju kanë ofruar që t'ju japin një pjesë të korave në këmbim të punës së tyre. Pra ata po përpiqen që të zgjerojnë biznesin e tyre. Muaj javën e kaluar u gjetën 200 kg marijuan të fshehura në portin e Bilbaos. Kjo do të thotë se ata po i shfrytëzojnë portet, po i për transportojnë këtë mall drejt Anglisë apo vendeve të tjera, por se portet të tjera kanë edhe rëndësira më të mëdha për trafikimin e kokainës. Spanja shfrytëzon ohet nga shqiptarët për të përhapur mallin që vjen nga Amerika Latine drejt Evropës. Por të luajë një rol të madh strategjik për prodhimin e narkotikëve, edhe në duket se mafia shqiptare ka nevojë për para. Dhe gjithashtu është e qartë se edhe zgjedhjet në prillin e vitit tjetër janë të lidhura me këtë. Duhet që mafiozët të bëjnë shumë para që t'i mbajnë kumbarët e tyre, mbrojtësit e tyre në pushtet. Dhe këtë e dinë të gjithë në Evropën perëndimore. Këto aktivitete duket se janë të lidhura pjesërisht me grupe nga Shqipëria e Veriut. Megjithatë, është shumë e vështirë për policinë spanjolle që të gjejë lidhjet e këtyre grupeve. Pjesa më e madhe e personave të arrestuar janë persona të varfër, pa burime, të gjendur shumë larg nga zonat e mëdha të kultivimit. Marijuana është e palishme, varfëria ekziston dhe për këtë arsye ekziston edhe mafia, po njëta gjë ndodhi vite më përpara në aktivitetin kriminal midis Spanjës dhe Marokut. Në fakt ajo që po ndodh në Pirenej është diçka e ngjashme me atë që ndodhi në Humboldt të Kalifornisë gjatë viteve 70-80. Kishte kultivues lokal hippie të asaj kohe, të cilët kultivonin marijuanë në një shkallë të vogël. Mafia shqiptare tani po përpiqet të veprojë në nivel industrial dhe kjo është gjithnjë e lidhur me krimin. Është krim. Dhe këtë krim duhet ta luftojmë.